Komuna Suarekës ka organizuar për të 14-ën herë me radhë ekspozitën e grurit, në të cilën fermer të shumë të ekspozuan bereqetin e tyre të si vjetën. Me këtë rast, drejtoria e bujqësisë shpalli fermeret më të mirë për vitin 2016 dhe si shpërblim simbolik atyre ju dhanë nga 250 kg farë gruri. Fituesu shpallën Ahmet Trolli nga Dragacina, Ramadan Elshani nga Slabuzhani, Gjavit Shala nga Mushtishti dhe Hajrush Kryeziu nga Suareka. Fermeri Ramadan Elshani tregon për kalzo.com se sa hektari kishte të mbjella si vjet dhe cilat janë planet e ti. Për momentin, 75 hektar grun, 30 kam misër kalamoq në fshatin Gjinoc, po shpresoj në komunën e Gjakovës për në vitin e ashum e parashofim dikun bi 200 hektar tokë mi marë. Ndërsa kryetari komunës së Suarekës, Sari Aslanaj, u bëri thirrje fermerëve që ta punojnë sa më shumë tokën.